kujtoj kur Zoti Kurti dhe Zoti Vučić u dëtuan drejt Ohrit në Maqedoninë e Veriut, atje ku për orë të tëra u mbyllën në takim me me Zotin Borrell, me Zotin Lajçak, pati takime të mëveçme me secilin prej tyre dhe më pas palët u takuan edhe së bashku. Pamje që vinin nga Ohri në ato ditë, një ditë diele, flistin për pozitivitet, marveshja ishte aty, më pas duhej të kishte edhe një aneks të mëveçëm për zbatimin e saj. Dhe edhe njerë e rinisim bisedën me Zotin Pula. Po, kërkojnë diez, besoj tani jemi në rregull. Siç po e thoja, në kontekstin juridik dhe atë diplomatik, deklarimet nuk kanë ndonjë efekt përmbajtësor. Dhe pse po e them këtë, sepse në 27 shkurt të vitit që lan pas në Bruxelles, edhe me 18 mars në orë të Maqedonisë së Veriut, kishte dy deklarata, të cilat shprehnin nga dishmëri për marveshje, por që nuk pati marveshje. Prandaj dhe kemi këtë situat, e cila tregon qartazi që palët nuk kanë etur rrugës të përmbushjes të drejtave dhe detyrimeve që mund të dalin nga jo marveshje. Pra, përmbajtësisht, mund themi që marveshje nuk ka pasur, për kundër që ka patur deklarime për dakordësi për një marveshje potencialisht, e cila është kërkuar të edhe të nënshkruhet. Nuk ka patur marveshje, por ka patur një plan franco-gjerman, investim edhe po ashtu të vetë kancelarit Scholz, presidentit Macron dhe kryeministres Meloni, të investuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani, kur ka dakordsi, ka dhe një plan, edhe Zoti Kurti vazhdimisht të shprehur, e kam pasur stereolapsin gati për ta firmosur nëse dhe Vučić e firmos. Po, vetëm se atëherë mund ta tërheqim edhe paralelin e krahasimit. Kemi patur të nënshkruar me 9 prill 2013 një marrëveshje ndërmjet dy ish kryeministrave, Thaçi Daçiç. Kemi patur po ashtu të nënshkruar marrëveshjen e parimeve në të korriku 2015, por në çfarë situatë jemi sot? Pra, përkundër që kemi patur marrëveshje të nënshkruar dikur në 2013-2015, ka thelbësisht ngjecje në jetësimin e përmbajtjes të atyre dy marrëveshjeve. Tani, dhe kjo e 27 shkurtit dhe kjo e 18 marsit të pa nënshkruara mbeten vetëm në pjesën deklarative apo vullnetit të mirë të paktën nga ana e palës së Kosovës për nënshkrim, por që ka dështuar nënshkrimi, ka dështuar të kemi marrëveshje ashtu siç e njeh doktrina së drejtësisë ndërkombëtare dhe ne prandaj themi që sot kemi dëshirë të shprehur, por nuk kemi arrit marrëveshje. Prandaj dhe, në 14 dhjetor të vitit që lan pas, kryeministja serbe Brnabić dërgoi një shkresë zyrtare, Brukselit zyrtar, ku i tha që ne nuk marrim përsipër jetësimin e përgjegjësive të dalura nga ajo 27 shkurtit dhe ajo e 18 marsit, prandaj nuk na bën përgjegjës më tej Unioni Evropian për të përmbush diçka që nuk kemi nënshkruar. Dhe kjo tregon që ka nul, nuk ka asgjë e cila obligon palët për të ecë tutje në jetësimin e pikave të asaj marrëveshje të panënshkruar, pra vetëm deklarative. Prandaj e thashë në fillim që në kontekstin juridik dhe diplomatik ndërkombëtar, deklarimet nuk kanë ndonjë efekt për palët. Tani, kushtet që po i vendosen Kosovës, ne e dim, lejoni ta sjellë për vëmendje, në 2018, pas shumë e shumë përpjekjeve, pozit-opozit, pas shumë protestave, pas shumë rezistencave që kanë ndodhë për mos miratimin e ligjit për demarkimin e kufirit e Kosovë Mali-Zi, më në fund në 2018 u bën një gjë e tillë, pra përmes asaj deklaratës së presidentëve. Dhe çfarë ndodhi? Na mbajtën peng edhe për 4 vite të tjera Unioni Evropian për t'i mundësuar qytetarëve të Kosovës lirinë e qarkullimit drejt zonës Schengen. Pra, ishte një kusht i pa drejt, krejtësisht politik, për kundër faktit që Kosova kishte plotësuar një mori kushtesh ligjore, politike, institucionale, teknike, që të gjitha. Pra, në këtë kuptim, Kosovës po i bëhet një presion i pa drejt, dhe Kosova sot qëndron në një momentum jashtëzakonisht kritik për faktin se nuk trajtohet në mënyrë të barabartë si palë dialoguese
ashtu siç do duhet të ishte.